Festojnë përjetorin e dashurisë së tyre, Ermina Mevlani kushton fjalët emocionuese Shkëlzen Berishës, por ka një gjë që i ka mbetur peng këtë vit. Blogeria Ermina Mevlani dhe Shkëlzen Berisha po jetojnë prej vitesh një histori të bukur dashurie. Janë përfolur shpeshherë për një dasëm të mundshme, por deri tani nuk kemi një datë teksa lidhja e tyre duket jetë kaq e bukur sa në fillim. 24 tetori është një ditë e veçantë për çiftin sepse pikërisht në këtë datë janë fejuar dhe festojnë përjetorin e fejesës. Në këtë ditë të shënuar, nuk ishte si mungonte një urim special nga blogeria që ka ndarë disa foto dhe video shumë të veçanta në Insta Story, duke i shoqëruar ato me fjalët më të ndjera të dashurisë. Ajo ka publikuar një foto nga dita kur Shkëlzeni i propozoi në vitin 2016 në liçenin Como të Italisë, duke kujtuar edhe emocionet e asaj dite. Sa kaq, blogeria shkruan se ndjen keqardhje që këtë përjetor nuk mund ta kalojë në vendin e tyre të preferuar si zakonisht, por shpreson se do ta vizitojnë së shpejti. Nuk do të harroj kur ditën kur më propozove me pamjen e liçenit me këngën Young and Beautiful. Këtë vit e humbëm rutinën tonë të përvjetorit, por shpresoj se do të shkojmë së shpejti. Dashuria nuk është të shikosh njëri tjetrin në sy, por të shikoni të dy në drejtim të njëjtë, shkruan blogeria.